90 metrën mbi portin e New Yorkut, ajo mban një pishtar, një simbol i preferuar i iluminizmit për masonat. Aty ne deklarojmë që po bëjmë roje për të siguruar që drita e dijes s'do të shuhet asnjëherë në të ardhmen. Ky është simboli që qëndron pas saj. Por ky ndërtim, një grua me pishtar ishte i preferuari i Bartoldi. Ati i pëlqente aq shumë sa që ishte përpjekur prej vitesh të ndërtonte një statuj si kjo. Në fillim u përpoq të binte Egjiptin për ta vendosur statujën te kanali i Suezit. Egjiptianët nuk pranuan. Kur ju dha rasti për të ndërtuar një statuj gjigande për Amerikën, ju kthye ide së vjetër. Këtë herë kolosi do të quhej Liria që ndriçon botën. Dhe në rrobat e saj do të kishte po, një lidhje tjetër e masonëve. Underneath her skin, so to speak, në lëkurën e saj, nëse mund ta quajmë kështu, gjendet një skelet i mrekullueshëm që e mban në vend. Është një model fantastik që ka bërë Gustave Eiffeli. Eiffeli, ai i kulës Eiffel, ishte një mason i shquar dhe kjo e përforcon më shumë teorinë që statuja ishte një farë plani masonik. Më 5 gusht të vitit 1884, u mbajt një ceremoni në ishullin ku do të qëndronte statuja. Një grup masonësh kryen një ritual të çuditshëm me misër, vaj dhe verë që simbolizonte prosperitet, paqe dhe lumturi. Masonët e shtetit të New Yorkut erdhën në ishull, në ishullin e Bedlohut këtu, dhe vazhduan me ceremoninë e tyre. Konsiderohej një bekim shumë i shenjtë për statujën e Lirisë. And it was considered a very sacred kind of a blessing to the Statue of Liberty. Edhe për te i teoride kompletuese, ishin të shumë të Amerikanët që nuk donin të kishin të bënin me duratën e francezve. Këto kundërshtime bazoheshin te feja. Kishte grupe të krishtera që protestuan kundër kësaj. Sidomos kisha katolike romane ishte tepër e shqetësuar. Ata theksuan se perëndesha romake Libertas kishte qenë një perëndesh reale në lashtësi. Ata ishin të shqetësuar se Amerika do të adhuron të një perëndesh romake tek porti i New Yorkut. Në paronin që ishte thjesht diçka simbolike. Nuk ishte një perëndesh e vërtet. Protestat nuk sollën asgjë dhe statuja u inaugurua zyrtarisht me bujë të madhe në vitin 1886. Shumë shpejt u bë statuja më e famshme në Amerikë, në mos në botë. Por prapse prap disa pjesë të saj janë keq kuptuar. Mbi fytyrën e saj të sert, statuja mban një kuror ose diadem. Mbi të, një aureol, po thuaj se të gjithë i ngatrojnë këto të dyja. Ne flasim gjithmonë për kurorën e statujës, por njerëzit mendojnë gabimisht që 7 rrezet e kokës janë kurora. Ajo nuk është kurora, është thjesht aureola. 25 dritare të ofrojnë një pamje të Manhattanit dhe Oqeanit Atlantik. Historianët janë përpjekur të gjejnë ndonjë domethënie të fshehtë për numrin dhe vendodhjen e tyre. Supozohet që simbolizojnë gurë të çmuar ose xhevajir, siç është rasti me kurorat e çdo princi, mbreti apo mbretëreshe që kanë gurë të çmuar, por është thjesht një kuror. Në dorën e saj të djathtë mban lart një pishtar të mrekullueshëm. Ai pishtar është një simbol për ndriçimin, një simbol për mençurinë dhe njohurinë. Pikërisht këtë mban Amerika në dorën e saj të djathtë. Pastaj do të shohim nëse mund të ketë shenja të fshehura të djallit mbi Washington. Dhe më pas, nëse paratë që mbajmë në xhepa mbajnë simbole të fsheta satanike. Washington DC, qendra e botës së lirë. Dhe siç mund t'ju thonë turistët, është një vend i ngatruar për të shëtitur. Meritën ose fajin e ka njeriu që i dha këtij qyteti emri. Ai i dha qytetit edhe vendodhjen. George Washingtoni e zgjodhi vetë këtë vend në brigjet e Potomacut. Ndodhemi më njëherë mbi pjesën e distriktit origjinal të Kolumbias, që njihet si qyteti federal. Teoricienët e komploteve janë absolutisht të sigurt që struktura e rrugëve të Washingtonit përmban simbole masonike, madje edhe satanike. Por a janë vërtet yjet me 5 cepa dhe numrat 666 pjesë ADN-së së kryeqytetit? Ju do të mendonit se përgjigjen do të mernit nga njëri ju që ka projektuar qytetin, Pierre L'Enfanti, por
ka një problem të vogël. Ka shumë vend për spekulime mbi domethënien e kësaj strukture, sepse dokumentet e elefantit janë zhdukur. Dhe pa këto dokumente nuk ka se si të dish të vërtetën. Pierre L'Enfanti ka qenë një prej shumë francezëve që erdhën në Amerikë për të luftuar për kolonitë në luftën revolucionare. Gjatë luftës, L'Enfanti u bë shok me komandantin e përgjithshëm. Pas luftës, në vitin 1783, të dy ishin ndërthemeluesit e një grupi tepër elitar që quhej Shoqëria e Cincinnati-t. Ajo ekziston edhe sot, me seli këtu, në Anderson House, Washington DC. Shoqëria ishte organizuar si vllazëria e oficerëve që kishin fituar revolucionin amerikan. Antarësia ka qenë dhe është hapur vetëm për njerëzit që shërbenin si oficer në ushtrinë kontinentale edhe pasardhësit e tyre. Madje edhe sot lista e antarëve është një sekret që ruhet mirë. 200 vjet më parë shumë amerikanë shikonin shoqërinë si mishërimin e gjithçkaje kundër të cilës luftonin patriotët e vërtetë. Pse duhet ketë një titull fisnikrie, djali i një generali, vetëm se i ka pasur jati? Në Shtetet e Bashkuara kishte një frikë të madhe që shoqëria ishte një farë komploti aristokratik, që synonte të shkatërronte lirinë amerikane. Kjo e detyroi shoqërinë të mbyllte takimet e saj, dhe të bëhej një organizatë më private dhe shumë e fshehtë nga ç'kishte qenë. Ditari i një antari të shoqërisë tregon se sa larg duhet të shkonte grupi për t'u vetëmbrojtur. Këtu kemi një ditar të shkruar me kode, krejtësisht të pakuptueshëm nëse nuk i ke kodet, të cilat ai ka ngjitur më vonë në pjesën e përparme të librit. Kryetari i parë i kësaj shoqërie të fshehtë ishte George Washingtoni, i cili i përkiste rrethit tjetër të mbyllur, për të cilin folëm më lart, masonëve. Ekziston një rastësi e madhe mes masonerisë së shekullit të 18 dhe shoqërisë së Cincinnati-t. Shumë prej themeluesve të shoqërisë ishin masonë. Në shoqëri për krah Washingtonit hyri edhe Pierre L'Enfanti. Francezit ju lasi detyrë të projektonte emblemat e organizatës, përfshirë edhe këtë shqiponjë të rall, e zbukuruar me 194 gur të çmuar, përfshirë 155 diamant. Ju besohet ose jo, ajo mbahet edhe sot nga kryetari i shoqërisë. Shqiponja me diamante e Washingtonit nga njerë konsiderohet si guri i çmuar i Amerikës. Është guri i çmuar më i ndërlikuar që ka mbjetuar nga shekulli i 18. L'Enfanti po bënte emër. Kështu në vitin 1791, kur erdhi koha e zgjedhjes së njeriu që do të projektonte qytetin, ku kishte më mirë se sa një arkitekt që ishte pjesë e një klubi të fshehtë bashkë me presidentin. Gjeometria e komplikuar e Washingtonit e ka bërë këtë të fundit të vështirë për të shëtitur. Dhe shumë njerëz besojnë se struktura e rrugëve përmban simbole masonike si një kompas dhe katror. Masonët e shohin ndryshe. Po, gjeometria është e rëndësishme për masonerinë, por gjeometria është edhe gjuha e arsyes. Qyteti është katror, i shkon për 7 fjalës e drejtë. Prandaj katrori është simboli i barazisë, drejtësisë dhe mençurisë. Equality, rectitude, wisdom. A e mendoi L'Enfanti kështu? Fashënimet e tij origjinale, qëllimi i tij vërtet mbetet edhe sot mister. Ka edhe nga ata që shohin diçka tepër të frikshme në hartën e Washingtonit. Nëse shef vendodhjen e shtëpisë së bardhë dhe nëse heq nga një vijë në rrugët në veri të saj, përftohet një yll me 5 cepa, një shenjë e djallit që tregon direkt te shtëpia e presidentit. Fundamentalistët kanë arritur suksesin e tyre më të madh duke parë shtëpinë e bardhë dhe duke lidhur me djallin dhe aspektin e errët të gjërave. Dhe disa bloqe më në veri është diçka akoma më rrënqetëse. Këto tre rrotullime, DuPonti, Scotti dhe Logani. Nëse ishe nga lartë duken sikur formojnë numrat 666, numrin e djallit. Po. Por rrugët mund të shohësh nga shumë aspekte. Mund të lidhësh kthesat herë këtu e herë atje dhe të përftosh çdo lloj forme që dëshiron. Janë thjesht marrëzira. It is really baloney. E përsërisim, po të kishim shënimet origjinale të Pierit, do të adinim me siguri. Ato do të ekzistonin nëse a is do të kishte patur një personalitet të shregull. Në vjeshtën e vitit 1791, disa muaj pasi L'Enfanti kishte përfunduar planin e ti, a i nuk pranoj të atregon të komisionerve të qytetit.
mendonte se qyteti ishte kryevepra e tij. Por komisionerët nuk e vlerësonin këtë. Më pas, e përkeqësoi situatën duke shëmbur shtëpinë e një banori të fuqishëm të Washingtonit, vetëm se ajo pengonte planin e tij për bulevardin New Jersey. It was a classic fight between. Ishte një betejë klasike mes artistit dhe komisionerëve përgjegjës për taksa paguesit. Lefanti dha dorëheqjen, nuk e pushuan. Në fund, ai akuzoi komisionerët e tij se i kishin vjedhur skicat. Megjithatë, ato janë zhdukur dhe nuk janë parë për më shumë se 200 vjet. Lefanti përfundoi pa punë dhe pa para. Dhe kur u vdiq në vitin 1825 u varros në një varr pa emër në një plantacion të qytetit. Në pjesën e skleverve, një fyerje e fundit. Disa vite pas vdekjes së tij, aftësitë geniale të elefantit më në fund u njohën. Në vitin 1908, presidenti Theodore Roosevelt urdhëroi që eshtrat e elefantit të dërgoheshin te varrezat e Arlingtonit. Ishin apo s'ishin eshtrat e vërteta? Ky është misteri i fundit i Pierre Lefantit. Njeriu që mbikëqyri është varrosjen ishte një doktor. Nuk i mati kockat, thjesht tha që ishte plotësisht i sigurt se ishin eshtrat e elefantit. Natyra e deklaratës së tij më ka shtyrë të dyshoja se kush mund të jetë i varrosur në varrin e elefantit. Pas pak, masonët hedhin gurin e themelit të shtëpisë së bardhë. Por më pas, ai zhduket. Kush e ka bërë? Ndërsa më pas, klamuri amerikan. Ju mund të mendoni se e njihni, por në të vërtet është një misteri pazgjedhur. Ka mbajtur më shumë të fsheta se çdo shtëpi tjetër në Amerikë. Nëse këto mure do të mund të flisnin, do të kishin shumë për të thënë. Historia e saj ka zjarr, shkatrim, zhdukje dhe fantazma. Dhe si shumë ikona amerikane, shtëpia e bardh lidhet me teori komploti ku përfshihen masonët. Është një shenjë që tregon se sa fort besojnë amerikanët te demokracia. Çdo gjë që duket antidemokratike duhet të jetë diçka e keqe. Por ka patur gjithmonë një problem me një institucion si ai masonëve. Ishte një shoqëri e fshehtë. E domethënë se ritualet dhe aktivitetet e saj mund t'i dije vetëm nëse isha antar. Dhe antarët ishin betuar që nuk do t'i tregonin askujt. Në vitin 1792, masoni George Washington zgjodhi një mason tjetër për të projektuar një shtëpi të denjë për presidentin, arkitektin irlandez James Hobanin. Plani i tij u bazua te një ndërtesë në Dublin, ku sot është Parlamenti irlandez. Shtëpia që George Washington donte të ndërtonte ishte kjo shtëpi e bukur dhe simetrike që shikoni. Një shtëpi e bukur, e ndërtuar nga masonët, të cilët shkuan deri në atë pikë sa ngritën kampin e tyre aty pranë, ndërsa po ndërtohej. Guri i themelit të shtëpisë së bardhë u vuan më 13 tetor të vitit 1792 me një ceremoni masonike shumë e ngjashme me këtë ku po festohet 200 vjetori. Ajo u përmande jo vetëm vegla masonike, por edhe misër, vaj dhe verë. Misri është simbol bolloku dhe prosperiteti. Vaj është simbol i paqes dhe vera përfaqëson lumturinë. Ideja e ceremonisë është që t'i kujtohet presidentit, kujdo që të jetojë në atë vend, që detyra e tij nuk është të sundojë mbi njerëzit, por t'u shërbejë atyre dhe të punojë për përhapjen e prosperitetit, paqes e lumturisë së njerëzve. Mendime fisnike. Por sot ky gur themeli i shtëpisë së bardhë është pjesë e një misteri të gjatë kombëtar, sepse është zhdukur. Guri themeli të shtëpisë së bardhë është zhdukur. Nuk e dim ku ndodhet. Një teori është që ka humbur kur britanikët i vunë zjarrin qytetit në vitin 1814, duke dëmtuar shtëpinë e bardhë. Një teori tjetër thotë se është zhdukur gjatë një prej restaurimeve të shumta të ndërtesës. Sot askush nuk e di çka ndodhur me të. Por shtëpia e bardhi ka nxjerr disa prej të fshehtave të saj me kalimin e viteve. Në vitet 1950, punëtorët bën një zbulim të jashtëzakonshëm në thellësitë të shtëpisë së bardhë. Ndodhi kur Harry Truman,
urdhëroi restaurimin e saj pasi ndërtesa e vjetër për pak ju shën mbi kokë. Ata e shemën plotësisht pjesën e brendshme. Gjatë punimeve gjetën shumë gurë original të cilëve masonët u kishin vënë shenjën e tyre, shenjën masonike. Gurgëdhënësit e parë që kishin ndërtuar shtëpinë e bardhë ishin nga Skocia. Shumë prej tyre ishin edhe mason që e kishin zakon të shënjonin punën e tyre. Askush nuk është plotësisht i sigurt se që kuptim kanë shenjat masonike. Mbase të regojnë pagesën për një murator të veçantë, se si duhet vënguri ose vendodhjen e punës. Presidenti Truman, një tjetër president mason, ja dha këtë gur unik lojave masonike anë mban vendit për të kujtuar këta punëtor. Ndërtimi fillestar i shtëpisë bardhë zgjati 8 vjet. Kostoja totale ishte rreth $200,000, një shumë e madhe për atë kohë. Një pjesë e kësaj kostoje ishte për shkak të ndërtimit të saj me gur. George Washingtoni këmbëngulte që shtëpia të ndërtohej me gur për rezistencë. Ky është një simbol i rëndësishëm, një mesazh simbolik. Ky vendim i hapi rrugën edhe emrit të shtëpisë që nuk ishte fare lidhje me bojën që u dha ndërtesës, pasi u doq nga britanikët në vitin 1814. Arsye vërtet pse shtëpia e bardhë është e bardhë, është sepse kur gurgëdhënësit skocezë përfunduan ndërtimin e mureve, i lyen me një lloj gëlqereje që e kishin bërë me orisë dhe materiale të tjera. Emrin e bëri zyrtar Teddy Roosevelt në vitin 1901. Për sa u përket ndodhive të fsheta brenda shtëpisë së bardhë, mund të ketë disa lidhje me këto mistere të vjetra, me fantazmat që thuhen se ecin në koridoret e saj. Ka shumë histori interesante fantazmash që janë shkruar për shtëpinë e bardhë. Dhe teoria ime është se duhet jetë gjithmonë një president i famshëm. Nuk dëgjoni histori fantazmash me Grover Cleveland. Fantazma më e famshme është ajo e Abraham Lincolnit. Përpothuajse një shekull presidentët, zonjat e para dhe mysafirët kanë thënë se e kanë parë Lincolnin ose kanë ndjerë praninë e tij. Një prej dëshmitareve të para ka qenë gruaja e presidentit Calvin Coolidge, Gracie. Ajo thoshte se kishte parë një imazh tronditës në zyrën ovale, Lincolnin, duke qëndruar te dritarja. Disa prej historive të fantazmave thjesht nuk kanë kuptim, si ajo e Dollit, gruas magjepse të presidentit James Madison, që endet në formë fantazme në kopshtin e trëndafilave të shtëpisë bardhë. Ka një problem, ama. Ajo pjesë e shtëpisë në kohën e Madisonit ka qenë obori një stalle. Dhe nëse fantazmat e shtëpisë së bardhë kanë qenë pjesë ndë një komploti të vjetër të dështuar, ata nuk flasin. Edhe pse shtëpia e bardhë është ndërtuar për të jetuar gjatë, ndërsa kombi zgjerohej në perëndim, disa njerëz mendonin se edhe shtëpia e presidentit duhej të shkonte drejt perëndimit. Ky është projekti i vitit 1911. I një shtëpije të bardhë verore në Colorado. Duhet të ishte shtëpia e bardhë perëndimore në Malet Shkëmbore. Ishte pak a shumë modeli i kështjellës së Ludvigut të Bavarisë, por duket i papërshtatshëm në shkallë e stil për një president amerikan. U hoq dorë shumë shpejt nga plani për një shtëpi të bardhë në perëndim. Planet të tjera si ky pallat perandorak nuk arritën as gjikundi. Sot, hijeshia e kësaj ndërtese dhe simetria janë ende ndoshta mesazhi më i madh që ka për të përquar shtëpia e bardhë. Nëse do të hiqnim një vizë mund mes, gjithçka do të ishte në ekuilibër perfekt në të dy anët e vizës. Kjo tregon gjithashtu një forcë konservative dhe një ndjenjë rezistence. Pas pak, simboli më i fuqishëm amerikan, por askush nuk e di se kush e ka stiluar, kush e ka bërë të parin, apo pse ka këtë pamje. Dhe më pas, simboli i paras që ngjalli mira teori i komplotit. Është një emblem kombëtare që është valvitur për më shumë se dy shekuj. Flamuri amerikan e ka ndryshuar pamjen gjatë viteve, por se ka humbur kur fuqinë e tij ikonike. Ngritja historike e flamurit në Iwo Jima përçoi një imazh fitore në të gjithë botën. Gjatë luftës së Vietnamit, ngjyrimet e tij ndan kombin. Më 11 shtator valvite i mbironoja si simbol shpresë.
Duke parë këtë ndjenjë unike të fortë që kemi për flamurin ton, më duket interesante se si historia e flamurit është aq e paqartë. Origjina e flamurit, thelbi i saj, është një mister historik. Legjenda Betsy Rossit, një vejushe të luftës revolucionare, ju kërkua nga George Washingtoni të stilonte një flamur. Por nuk ndodhi kështu. Ne nuk e dim se kush e ka bërë flamurin e parë amerikan, pavarësisht nga miti i Betsy Rossit. Ajo ishte flamur bërëse nga Philadelphia, por nuk ka prova historike që ta mbështesin këtë legjendë. Atëre, ç'mund të themi për flamurin? Shumica e njerëzve nuk e kuptojnë se flamuri amerikan është flamuri i parë kombëtar në planet që përfaqëson njerëzit. Shumica e flamujve të tjerë përfaqësonin monarkët e gjëra të ngjashme. Udhëheqës që përdornin coha si simbol kombëtar që në mesjet, por shumë gjëra kanë ndryshuar që nga ata flamuj deri te flamuri i sotëm. Kjo histori fillon në Angli, kur mbreti James i parë deklaroi se të gjitha anijet angleze duhet të ngrinin këtë flamur. Është flamuri britanik, i përbërë nga kombinimi i kryqeve të Shëngjergjit edhe Shënandreut. Në vitin 1634, flamuri britanik kishte kaluar matan Atlantikut në koloninë e Gjirit të Massachusettsit. Ka mundësi të ketë ndikuar në të ardhmen e flamurit amerikan, por kjo nuk është e sigurt. Përsa i përket ngjyrave, kemi një mendje. Ajo është që ngjyrat janë marrë nga flamuri britanik. Në mesin e viteve 1700, kolonit po ngrinin krye kundër Britanisë dhe amerikanët po sajonin flamujt e tyre. Ky flamur kishte dal nga një artikull i Ben Franklinit që kërkonte që Amerika t'i dërgonte gjarprinjt me zile.